Eksploro Blej përfito me ofertë vetëm me aplikacion. Mi shifreskët kilogrami 7,69 €. Vajlulli djeli i bugjet 95 €. Sheqer 4 kilogram 3,79 €. Lëng frutash 59 €. Sardin 59 €. Biskota me qoko 99 €. Vluese uji 6,90 €. Pelena për fëmi 7,99 €. Peshqir 3,49 €. Papuqe për femra 5,99 €. Shkarko dhe përfito zbritje. Oferta vlen vetëm nesër.